Ora, kthehemi sërish në studio. Besoj që ka zgjuar gjithsesi edhe kurrëshën, por edhe emocionet e ju, nga se disa nga ju edhe mund t'i keni kujtuar ditët e juaja kur edhe kemi dhuruar mësuesës dhurat. Kam një mësuese të radhës në studion tim, është zonja Kumrie Bajraktari, mësimdhënës në shkollën Faikonica. Përshëndetje, zonja Kumrie, mirë se erdhët. Urime festë. Faleminderit. Sipari, dua t'ju falenderoj edhe juve që jam pjesë e emisionit tuaj në këtë ditë të veçantë për të gjithë mësimdhënësit shqiptar kudo që janë. Faleminderit, kam kënaqësinë të ju kem këtu, kështu që na trego si u ndjeve sot, cilat ishin emocionet e cilat ti zgjuan në fakt dhe ti dhuruan ato emocione nxënësit e juaj. Para se të filloj këtu, desha që të gjithë mësimdhënës për kolegët e mi ti uroj festën e 7 marsit edhe t'ju uroj një mësimdhënje dhe mësimnxënje të suksesshme edhe në vitet në vazhdim. Urojmë edhe ne tjetër ashtu. Faleminderit. Si filloi dita juaj sot? Sot më të vërtet ka qenë një ditë me emocion ku të gjithë nxënësit erdhen edhe me buqeta, me lule, pastaj ma bën një befasit të këndshme, ajo që ishte më e mira për mua. Kështu që më të vërtet janë emocione që nuk mund as t'i përshkruaj me fjalë. Po, na trego, a të kujtohen këto 7 marsi kur vija, a të kujtohet edhe mësimdhënësja e juaj e parë që këtë ju pasur? Gjithsesi, kjo ka qenë ndoshta edhe që unë sot e kam zgjidhur profesionin tim, ndoshta ka qenë ajo shtytje, ajo afërsia mësuesës, ngrohtësia e saj, butësia e saj, që edhe unë sot kam marrë ditarin dhe punoj me nxënës. Po, na trego, si e nisë në ditën, cilë është takimi juaj, çfarë periudhe kohore takoheni me nxënësat e juaj dhe cilat janë triggerat që ndoshta ju fillimisht u afroni atyre pas hyrjes në klasë? Po, gjithmonë ne kur të hymë në orë mësimore, ajo këto që e bojmë përshëndetjen me nxënës, edhe kemi para prakisht edhe përgatitjet e cilat i bojmë për çdo lëndë mësimore, kontrollimi detyrave të shtëpisë, edhe këtë dua ta them që gjithmonë, çdo orë, çdo ditë, çdo orë mësimore, ne gjithmonë duhet të jemi ata që asnjëherë mos të vrejë, se ne jemi njerëz edhe mune me që ndoshta ditë të ndryshme, ndoshta se kemi ndonjëherë dhe disponimin e gjitha ato, mirë po ne duhet të jemi gjithmonë ata që të krijojmë klime në klasë. Po, na trego, në fakt, thashtë tri gjëra që ju i bëni, cilat janë, përveç përshëndetjes, çfarë bëni, kontrollimi i detyrave të shtëpisë edhe fillojmë me aktivitetet që janë të parapara për plan program. Me plan program. Na trego periudhat kohore të mësimdhënjes sot dhe dikur, me siguri e kujtoni edhe ju. Cili ka qenë dhe cili është dallimi? Po nëse kujtojmë para lufte, me të vërtetë kanë qenë periudha shumë të vështira për të gjithë, jo vetëm për mësimdhënësit, po edhe me shumë profesione, duke ditë periudha cilat edhe vështërsi që kemi hasur, pasaj periudha që kemi qenë në okupimin sërb, të jasë një herë ndoshta nuk e mujtë ato që parë këtë dëshiruar me për cilë, po pavarësisht vullnetit dëshires edhe punës palovshme, sfidavne për të cilat ka kaluar, më simë dhëndë, asë një herë nuk i kaluar në brapa, pra që ata tipa jesë me dituri dhe me një huri. Po, me siguri për qenë më simë dhëndës duhet një përkushtim mjaft i madhë. Ke hasu ndo njëherë në vështërsi, kur nëzënsit kanë ditu të gjenë edhe në situatat e përgatit pra, që kanë bërë ndo një pytje, nuk e pas përgjigja të pra. E thashe dhe mahere që gjithmonë mësimdhënësit do të me qeni përgatitu për gjithë shka, po ti je aj që menagjan situatën, edhe do të dish ta menagjosh. Po, do të jesh edhe menagjeri mirë në ta mënyrë. Mirë, në e tërgo, pra me nxënësit, se ke raportet, komunikimin, se ke? Gjithmonë mundohen që me reflektu pozitivisht, se edhe nxënësi të merë si model, mundet me qenë model i mësusës. Edhe gjithmonë mundohen me reflektu pozitivisht,
të këta. Në të rego, a ke përdorur rëzumë? Dhe kështu që kam dëshirë të përshëndes të gjithë nëzënës të klasësime që janë shumë të mirë. Një përshëndesim e në gjithashtu, a ke përdorur dhunë të e këndëzën si do njerë, si eshe, dhe si është mënyra e komunikimi tuaj me ta? Unë gjithmonë përdo me fjalet më të mira, vetë me atë butësin dhe me ngrëtsin mund të të i kalëm gjitha. Edhe se besoj unë asë njeri prej më si më dhënë se që përdorë dhunë. Ka pasur rase, kemi parë të filmuar të tjera, por... Mund të ketë, por në po flasë për shkollën të cilën punoj, që është një shkollë shumë e mirë, ku me të vërtet punohet shumë, edhe gjithmonë, unë thash, menagjeri mirë edhe ka rezultate. Kështu që e falenderoj dhe drejtoreshën për punën që ka bërë, edhe për kujdesin, pastaj edhe për krahjen në gjdo aspekt, pavarësisht që po them që gjithmonë ka sfida në për të cila duhet t'i kalohen. Mirë po pas sfidas mund t'arrim asgjë. Po, do dhe të di, sa në të përgatitur në zënësit, a ka ndryshime nga vitin në vetë, nga gjenerata në gjeneratë, sa në të përgatitur sotët? Ka shumë ndryshime, edhe shqitë se tësh femijet më të vërtet janë shumë inteligent. Edhe janë fmi të ledzushëm, unë po flasë, po nisën gjithmonë nga klasa ime, kam fmi edhe pse është klasa e dytë të i habitesh me romanet që ledzohen, lektyrat që ndoshta janë për një moshë shumë me të madhe, dikun për klasën e 5-6. Po, dhe qëfar është sfit për një mësim dhe nësë sot në ditët e sot? Sfit mund të quajmë se ajo që është numëri madhe i nëzënzve, ku dhjet që, sidomos kjo mundet me ndodhën e për qytete, ku nuk kemi hapsirë shkollore, edhe është numëri madhe i nëzënzve, këta mund të quajmë si sfit, se me numër të madhe të nëzënzve punojmë, edhe ndështë është shumë e vështirë, që aktivitetet që i parashohëm ne do shta me realizu si duhet, por prapë po e thë me punë dhe me përkoshtim arrije qëtë që. Edhe gjithmoni ka të reguar, me su se besoj në gjdo etap tjetës e ka të regu punën dhe përkoshtimin që e ka pasë për edukim dhe arsimimin e fëmijë. Gjithëse, po shteti, sa po për në meqë për dje pasu një shtetë të fort, gjithëse duhet të kemi edhe arsimim të fort, të investojmë në arsimim. Cili është mendimi juaj për këtë? Sa i përket krimit të kushtave? Po, sa i përket shkollës tonë, ne kemi fillu edhe jemi të përfshim me pilot projekte, me dy pilot projekte, që ndoshta kjo është sfida me madhe, por në mbështetje edhe të drejtoratit arsimit, që është duke munduar që sa do pak me ato mjetet e cilat e ka në gjitha me ju kriju kushte sa më të mira, që ne t'i arrim rezultate sa më të larta në punën tonë. A këndo një porosi për mësim dhënësi dhe në dhënësi nga se këtu po përfundojmë bisetën, do të shumë bashkë materialin, do e ndajme dhe me shikuësit për befasin që ta kam bërë gjatë të sësot me në dhënësi tuaj. Juroj edhe njerë të gjithë mësim dhënësve, ditën e pra 7 marsit, ditën e mësusit, këtë ditë e veçantë për të gjithë mësim dhënës dhe juroj punë të mbarë edhe me vazhdu deri sa ta kënditarin në dorë një punë të palodhshme. Të falenderoj edhe unë ty të dëshiroj punë të mbarë. Falenderit, ishte knatësi që isha pjesë e këti emisioni pranë një ditë e veçantë si që është dita e mësuesit.